Qeveria vazhdon të këmbgulse ka për krahjen e 61 deputetëve, ndërkohë që e mban të fshet se cili mund të jetë deputeti 61 që nuk deklarohet. Ministri jashtëm Bujar Osmani tha se nuk ka dyshim nëse qeveria ka shumicë për të funksionuar, por sipas tij po bisedojnë me alternativën për të krijuar shumicë edhe më stabile, në mënyrë që të mundsojnë funksionim të papinguar të qeverisë. Shumicë ka, këtë mund ta konfirmoj. E kam konfirmuar dhe në të tjera raste. Presim që me këto bisedime kjo shumicë të rritet në mënyrë shtesë, që të jetë stabile dhe të mundemi që muaj dhe vitet arshme të vazhdojmë me këto aktivitete serioze të qeverisë. Edhe LSD-m para dy ditësh tha se qeveria ka mbështetjen e 61 deputetëve, por nuk deshi të zbuloj emrin e deputetit të 61. Kryetari i VMRO DPMNE-s Christian Mickovski, i pyetur për këto deklarata të përfaqësuesve të qeverisë, tha se nuk mund ta di se kush është deputeti 61. Por fakti që një pjesë e deputeteve të pushtetit nuk dalin hapur për ta mbrojtur qeverinë, është akt qyqar sipas tij. Nuk e di, nuk do doja të futem në teori konspiracionesh lidhur me atë se cili është deputeti 61 apo kush është i 60. Një gjë është e qartë, ajo për të cilën ishte dëshmitar populli, që edhe ata 59 ditën kur u votua mosbesimi qeverisë, nuk ishin në kuvend dhe nuk u ndale në mbrojtje të kësaj shumice të qeverisë, që për mua paraqet akt qyqar, pasi nëse ju besoni se kjo qeveri është e mirë dhe se kjo qeveri punon për interesat e qytetarve, atëherë do të duhej të ishit në tavolinat e kuvendit, së bashku me kolegët të kundërshtoni. Seanca për mocionin e votbesimit dhe pse dështojnë në kuvend, tregoj se pushteti dhe opozita kanë nga 60 deputet, aktualisht qeverinë për krajin deputetet të LSD-mës, BDI-si dhe nga një IPDSH-s dhe Lëvizjes Besa. Kryeministri Zoran Zaev po zhvillon bisedime me partinë Alternativa, me qëllim që me 4 deputetet e saj të siguroj shumicë stabile në kuvend.